E imagjinon momentin kur hap derën dhe përpara teje shfaqet një sallon i madh, i mbushur me dritë natyrale dhe me një pamje që të lë pa fjalë? Kjo papafingo ekskluzive në trasë ballkanike Vlorë është krijuar për atë që kërkon më shumë se një apartament, një hapësirë që ofron stil, rehati dhe një ndjesi të veçantë jetese. Prona organizohet në mënyrë perfekte me tre dhoma gjumi komode, dy tualete elegante dhe një zonë living shumë të madhe, e cila bashkohet në harmoni me një kuzhinë moderne, duke krijuar një ambient ideal për jetën e përditshme dhe për të pritur miq e familjar. Orientimi lindje jug perëndim siguron dritë natyrale gjatë gjithë ditës, ndërsa dy ballkone dhe terraca spektakolare mbi 66 metra katror ju ofron një hapësirë të rrallë për relaks, darka në perëndim të diellit apo momente të qeta me një pamje fantastike që e bën çdo ditë të ndihet e veçantë. Komoditeti plotësohet nga sistemi modern i ngrohjes në tavan, i cili garanton temperaturën ideale dhe efikasitet maksimal në çdo stinë. Për më tepër, prona ofron dhe mundësi garazhi prej 95 metra katror të përshtatshëm deri për tre makina, një avantazh i rrallë në këtë zonë. Kjo papafingo është një kombinim perfekt i hapësirës, dritës dhe elegancës në një vend ku çdo mëngjes fillon me energji dhe çdo mbrëmje përfundon me qetësi. Ndoshta është pikërisht prona që keni imagjinuar. Nëse kërkoni diçka të rrallë, kjo është prona që meriton vëmendjen tuaj.